shkruan Frokçupi. Sa shkon këtu fjala mirë praktin e vetvrasjes, nuk po them se punë madhe pse disa bëjnë vetvrasje natyrisht, por edhe ndonjë gjë tragjike në rastin ton të vetvrasjes nuk është, sepse nuk po flas për ata që vuajnë nga depresioni, skizofrenia, borxhe, alkoolizmi, varësia nga droga, të pastrehet ose një kombinimi të gjithave. Po flas për vetvrasjen e njerëzve të famshëm, këta që kanë grumbulluar shumë pasuri, shumë pushtet, shumë mëkate, prandaj edhe shkojnë deri në vrasjen e vetes. Këta i kemi rreth nesh ose çdo natë në ekranet e televizionit ose në konferenca ose në karshillëk me njerëzit. Po vrasin veten dy president, disa ministra, duzina me servil dhe hajdut, duzina me të pakënaqur me këtë jetë ku të tjerë po vjedhin në vend që të vjedhim ne. Pasi kryen krimet e korrupsionit, vjedhjes dhe minimit të demokracisë, këta nuk ndalën dot, por i kanë hyrë luftës deri në fund. Ndërsa marrin me vete qindra sa naiva që dhe bracat vegjël që janë mësuar të fusin duart në xhepat e shtetit. Se kryen vetvrasje presidenti sapo del nga zyra, sot është data 24 e muajit qershor, fiks për 30 ditë presidenti i Republikës lë zyrën 2-4-sh në bulevardin e Madh ndërtuar si një barak për ambasadën e Bashkimit Sovjetik në vitin 59, ku as ambasada vet nuk u vendos kurr. Atë ditë domethën 24 korrik ka deklaruar ai do të niset për në flakën e revolucionit. Ka lënë edhe një pikë takimi me presidentin e parë pas vitit 92 dhe duket fiks si një nga takimet entuziaste të disa nordikëve të tjerë që kanë parë dikur duke u afruar kanalit Korinthit për të vrarë veten. Vetdhuna për marrjen e pushtetit që këta duan ta quajnë revolucion është fundi i tyre. Kthehen nëse do të kthehen, pikërisht aty ku kanë kryer krimet mbi njeriun e vjedhur, të dhunuar dhe të mashtruar prej tyre. Edhe sikur të mos ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës që po ruajnë vendin tonë dhe rajonin prej kërcënimit të Metës dhe Berishës, vet populli shqiptar është ai që i gërditur prej tyre sa që nuk do të duronte asnjë minutë. Por gjithë bota e di se po pritet momenti kur fajtorët e mëdhenj të tre dekadave në vend të japin llogari dhe të dorëzojnë mallin e vjedhur. Ta e mendojnë vetvrasjen e tyre një akt heroik dhe plot lavdi. Shkuan dhe erdhën disa herë nga Bakuja me idenë ku ta gjejnë vendin e sulmit apo të vetvrasjes, por në fund u kthyen në Korinth, në kanalin e shekullit 19. Pas datës 24 sapo të shfaqen në rrugët e qytetit duke kryer akte dhune dhe terrorizmi, aty do të kenë edhe fundin. Vetvrasja e tyre vjen natyrshëm, si në një nga novelat e Albert Camus. Miku im thot Camus kishte një karrierë publike shumë të suksesshme, por që kishte hyrë në një errësirë e cila po e pushtonte. Në momentin që mora telefonaton për të më thënë se kishte vdekur, aty mendova se mund të ishte vetvrasje. Por pse marrin të tjerë me vete? Momenti kur të lavdishmit kthehen në mizor dhe marrin peng viktimën, këtu e keqja kap kulmin. E njëjta ndodhi në netët e egra të vitit 91, natën pasi u shem monumenti i diktatorit. Njëra nga antarët e byros politike që strehoje në një apartament afër selisë së PD-s, papritur kreu pengmarrjen. Teksa po ndahej nga familjarët diku në korridorin e ngushtë për t'u transferuar në një bazë më të sigurt, byroisti ia rrëmben një fëmijë të familjes, se fut në gjithë dhe del në rrugë. Do ta qellonin demokratët. Ja kështu po e marrin këta të dy njeriun e vogël, popullin e vjedhur dhe të rrahur po prej tyre. Tani i thon popullit do të vim në krye, të çojmë atje në shpellë ku na dole duash. Ajo shpella është aty prej 3 dekada, me zjarrin e luftës civile, me grusht shteti, me dhunë dhe djegje, me vjedhje të pronës publike dhe floririt të thesarit, me vrasje qytetarësh dhe dëshmitarësh me frikë se po na vin ata. Shqipëria në rrezik, kanë shpallur moton e fundit politike, me mendjen e tyre do t'i dëgjojnë njerëzit dhe njerëzit do ta ngrenë ta çojnë Shqipërinë ku e kishin tekdisur këta. Kryetari gjasme kryetari PD-s po i thot kryetarit të LSI-s të jap ca antar të PD-s, mos më kallëzoje dhe po shkove në burg. Njeriu qen ka veçmall në mendjen ati që shkon drejt fundit të vet. Vet PD-n e ka marr peng në një hapësirë të vogël dhe po e çon në vetvrasje. A ka filozofi ndër këta njerëz? Po, ka dhe kjo është filozofia e vetvrasjes. Personazhi i Camus kishte bërë një pyetje para se të kryente aktin. A ja vlen? Pse dhe si ja vlen të jetohet jeta pa famën e mëparshme? Ta dytanët plus famës së pushtetit kanë edhe barrën e krimeve kundër njerëzimit, barrën e korrupsionit dhe të vjedhjes e të shkatrimit të vendit. A ka të pafajshëm mes atyre që u shkojnë pas për në atë botë? Naivët quhen edhe të pafajshëm për shembull edhe budalenjt. Këta veç duar trokasin triumfin e mashtruesit. Të pafajshëm në krim janë edhe njerëzit e fiksuar. Ta vuajnë nga obsesioni i Pascalit. Pascali, një parizien i lodhur, vetëm një herë pa veten duke u mbytur në sen, por gjithë jetën i dukej sikur në anën e majtë karrocës kishte humner. Edhe këta të fiksuarit e Berishmetës, një herë pan veten duke shirë mbi pronën e tjetrit, e tani janë fiksuar se mund të vjedhin gjithë jetën. Njerëzit e pambrojtur këta i tundojnë drejt vetvrasjes duke u tundur kartën e dashurisë së pashpërblyer. Ishte një herë një djalosh verteri i ri, tregon gëte, i veshur me xhaketë blu dhe pantallona të verdha. Ky kreu vetvrasje e kreu sepse nuk
nuk e duroj dhimbjen e një dashurie të pashpërblyer. Djemt në të gjithë Europën nisën të vishën me bluza blu dhe pantallona të verdha. Me këtë sy e shikojnë Saliu dhe Iliri turmën e viktimave të tyre. Të gjithë njësoj, të gjithë besnik, të gjithë borxhli për dashurinë e ngrirë. Ta të dy po u thrasin të organizohen kundër Amerikës, kundër paqes në Ballkan, kundër stabilitetit drejtë në lavdin e parë. Në fakt nuk janë heroin romantik që e kryen vetvrasjen për shkak të lavdis. Ta e kryen vetvrasjen si aktin e fundit të mëkatit. Po fitojnë mbi popullin dhe mbi Amerikën o shpallën heroin. Vallë të tjerët pse i marrin me vete? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.